Segmenti rrugor Spital Porto Romano është një aks në të cilin qarkullon një numër i madh automjetesh. Edhe pse me një gjatësi të konsiderueshme, përgjatë saj nuk gjendet i instaluar asnjë semafor. Mungesa e semaforëve bën që automjetet në këtë rrugë të lëvizin sipas dëshirës, pa respektuar rregullat e qarkullimit rrugor. Ata që kanë më tepër probleme janë këmbësorët, të cilët duhet të presin me minuta të tëra mbi trotuare për të kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën. A mendoni që duhet të ketë semafor këtu? Çish duhet të ketë semafor? Emo, do të ketë semafor. Keni vështirësi ju si kalimtar? Mjaft kemi, mjaft. Në kalim sidomos me fëmijë. Patjetër duhet të ketë semafor, duhet të hapet edhe kjo kryqëzimi. Duhet të hapet kryqëzimi, të hapet shumë për arsye se ka pengesa e trafikut. Edhe ka rrezik njerëzit. Nuk ka nuk ka një rrugë dalje për kalu këmbësorët. Kuptuan, nuk ka as trafik as gjë hiç. Lera ata që duhet kë semafore. Po një makina këtu bllokohen, gjithë këtu makinat bllokohen për të kaluar një kamion. Ka patur aksidente në këtë aks rrugor? Ka atje aksidente sa të duash, për arsye se këtu nuk ka fare polici. Aksidente bëhet që atje deri atje. Biles ka pas disa aksidente, 4-5 aksidente janë bërë atje, sa që kanë hyrë shtyllës në mes, mjesit e kanë vdekur aty. Patjetër, semafori është i domosdoshëm. Çdo kryqëzim. Por më të arsyeshme është tek shkolla, tu kemi shkollën afër. Kështu që do të jetë shenja sinjalistike do të jenë tek shkolla. Edhe pse këtu është kryqëzim, por tek shkolla shumë shumë domosdoshme sepse është shumë kryesore. Pak më tutje kemi shkollë, kështu që mendoj se kërkesën e kemi bërë për këto dhe pse më do të bëhen. Ka patur aksidente në këtë rrugë? Jo, aksident mua nuk ka patur, por rreziqe ka patur. Rreziqe sidomos ke shkolla ka patur. Edhe mendoj se është domosdoshme. Një shqetësim që ngren komuniteti i kësaj zone dhe me të drejtë është shkolla 9 vjeçare në Im Babameto, në të cilën ndjekin mësimin fëmijët e lagjes 15 Spital. Mungesa e semaforëve dhe pakujdesia e fëmijëve për të kaluar nga njëra anë e rrugës në tjetrën mund të sjellë pasoja fatale për banorët e kësaj zone.